Përshëndetje dhe mirë se vini në një tjetër episod të Student Stars. Sot në fakt kam kënaqësinë të kem të ftuar profesor doktor Shkëlqin Fortuzin, që është edhe rektori i Universitetit Aleksandër Mojsiu. Profesor, përshëndetje dhe kënaqësi të kem të ftuar në Student Stars. Përshëndetje Kamila, është kënaqësi për mua të jem sot në këtë bashkëbisedim me ju dhe me studentët. Në fakt, profesor, ne nisim përsëri një tjetër sezon të ri të Student Stars. Për të folur pak më shumë në lidhje me objektivat që janë arritur nga universiteti jonë dhe në lidhje me gjitha risitë e reja që mezi presim që të realizohen. Kështu që në kuadër të gjithë kësaj sa thash, cilat janë objektivat që janë realizuar ose cilat janë disa arritje rezultatesh që UAMD-ja ka realizuar për këtë vit. Gjatë vitit akademik 2025-2026, Universiteti Aleksandër Mojsiu Durrës ka arritur disa objektiva të rëndësishme. Ndër objektivat më të rëndësishme që në arritur gjatë kësaj periudhe, mund të përmendim rritjen e imazhit të universitetit ton në arenën ndërkombëtare për shkak të ndërkombëtarizimit. Gjatë këtij viti, universiteti jon miratoi platformën e profilizimit nëpërmjet ndërkombëtarizimit. Natyrisht kjo na mundësoi dhe vendosi prioritet ndërkombëtarizimin, duke rritur numrin e marrëveshjeve të bashkëpunimeve me universitetet europiane, dhe kjo është konkretizuar me rritjen e numrit të diplomave të përbashkëta dhe diplomave duale. Nga 4 diploma duale që kishim një vit më parë, aktualisht kemi rreth 20 diploma të përbashkëta dhe duale me universitete prestigjioze europiane. Një tjetër arritje e universitetit tonë gjatë këtij viti ishte rekrutimi i studentëve ndërkombëtar për herë të parë në Shqipëri dhe Universitetin Aleksandër Mojsiu Durrës. Numri i studentëve të huaj natyrisht për vitin e parë është një numër deri diku simbolik, rreth 10 student, por kjo na ka orientuar që të punojmë më shumë për vitin e ardhshëm për të rekrutuar një numër të konsiderueshëm studentësh ndërkombëtar, pasi shikojmë që ka një interesim dhe kërkesë në rritje nga ana e studentëve ndërkombëtar për shkak të imazhit të mirë dhe për shkak të punës mirë që është bërë nga universiteti jonë në drejtim të ndërkombëtarizimit. Po kështu, një arritje e madhe është dhe për sa i përket anës cilësore. Universiteti jonë po punon çdo ditë në partneritet me universitetet europiane dhe me aleatët e STARS-CUS për të unifikuar kurrikulat sipas standardeve europiane. Kjo natyrisht ka ndikuar në rritjen e cilësisë dhe si rezultat i kësaj, universiteti jonë kohët e fundit nga Times Higher Education, organizata prestigjioze në botë për ankimin e universiteteve, institucionet të arsimit të lartë, e ka renditur universitetin ton si i vetmi universitet shqiptar në nivelet më të larta tek fasha 600 deri në 800 e universiteteve ndërkombëtare. Gjithashtu, kjo tregon që universiteti jon po rritet dita ditës edhe në aspekt të cilësisë. Po kështu, disa nga arritjet tjera mund përmendim arritjet në fushën e infrastrukturës, siç është bërja e mundur e realizimit të investimit për rrugën alternative të brendshme, të dedikuar studentëve dhe pedagogëve të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, gjë e cila ka lehtësuar maksimalisht transportin e studentëve dhe të stafit akademik, qoftë duke shkurtuar kohën, duke shkurtuar rrugën dhe duke i mundësuar studentëve krijimin e stacionit autobusit brenda kampusit universitar. Gjithashtu, një arritje tjetër në fushën e infrastrukturës është përfundimi me sukses i godinës numër 3 për Fakultetin e Studimeve Profesionale, e cila do të vihet në eficiencë, do të inaugurohet me fillimin e vitit akademik në muajin tetor të këtij viti. Kjo godinë nuk është thjesht një godinë mësimore, por është një investim me përmasa bashkëkohore, si përsa i përket cilësisë, si përsa i përket zonave rekreative, si përsa i përket infrastrukturës bashkëkohore moderne, qoftë kjo infrastrukturë mësimore apo infrastrukturë digjitale. Gjithashtu, një arritje tjetër përsa i përket vitit akademik që sapo mbyllim, është krijimi i Komisionit Promovimit të Personelit Akademik, gjë e cila u mundsua dhe krijon të gjitha kushtet përsa i përket arritjeve akademike në universitetin ton për të akorduar titujt e kategorisë profesor. Gjithashtu, një arritje tjetër është përsa i përket hapjes së garës për ndërtimin e kampusit ri
fizik në Universitetin tonë Aleksandër Mojsiu Durrës, kampus ky që do të krijojë një ekosistem të kompletuar bashkëkohor modern për studentët. Në këtë kampus janë parashikuar të kryhen investime si për sa i përket ndërtimit të konvikteve, po kështu dhe kompletimit të infrastrukturës, duke harmonizuar me infrastrukturën aktuale, si dhe me urbanistikën dhe me bizneset strategjike të zonës përreth. Kjo natyrisht është një arritje bashkëkohore, një arritje që do ta transformoj komplet kampusin ton si një kampus bashkëkohor modern për të pritur studentë nga gjithë bota. Gjithashtu një arritje tjetër është dhe krijimi i kampusit digital në bashkëpunim me universitetet partnere europiane. Të gjitha këto arritje natyrisht janë fal punës së mirë të stafit akademik të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, të cilët duhet t'i përgëzoj për punën, për kontributin e tyre maksimal që kanë dhënë, si dhe natyrisht si rrjedhoj e bashkëveprimit dhe bashkëpunimit me studentët të cilët në një farë mënyre janë, si thuaç, truri i universitetit dhe janë e ardhmja e universitetit dhe ardhmja e Shqipërisë. Pra puna jonë është fokusuar kryesisht për sa i përket përmirësimit të cilësisë, bazuar në standardet europiane dhe në kërkesat e tregut, qoftë tregut rajonal, qoftë tregut ndërkombëtar. Duhet të theksoj se Universiteti Aleksandër Mojsiu Durrës është një universitet që nuk i përket vetëm Durrësit, por i përket gjithë Shqipërisë dhe po e kthejmë në një universitet ndërkombëtar, në një universitet me standarde europiane si të gjithë universitetet tjera elitare. Dhe në të ardhmen, natyrisht puna jonë si drejtues do të fokusohet në rritjen e nivelit cilësor të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, qoftë për sa i përket përmirësimit të kurrikulave, por dhe aspekteve infrastrukturore, me qëllim që universiteti jonë të jetë një universitet konkurrues në rajon dhe më gjerë. Një arritje tjetër për Universitetin Aleksandër Mojsiu Durrës gjatë vitit akademik 2025-2026 është pa diskutim dhe rankimi i revistës UAMD-s në Scopus, në platformën Scopus, si e vetmja revistë shqiptare e cila ka plotësuar të gjitha kushtet për të rankuar në Scopus. Kjo natyrisht tregon dhe një herë seriozitetin dhe cilësinë e kërkimit shkencor të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës, e cila natyrisht pasqyrohet dhe tek revista multidisciplinare kërkimore shkencore e universitetit tonë. Profesor, megjithse ju të gjitha arsyet që ju përmendët janë mjaftu shumë të bindshme për të gjithë maturantët për të zgjedhur UAMD-n, ne jemi në një fazë që është shumë vendimtare në fakt për nxënësit, për gjimnazistët, në fazën e përzgjedhjes së programeve të studimeve që është aktualisht 27 korrik me një gusht. Cilat janë arsyet që studentët apo maturantët duhet të referohen pikërisht tek UAMD-ja si zgjidhja e parë? Studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës tashmë mund të studiojnë programet e diplomave duale dhe në përfundim të studimeve natyrisht do pajisen me diplomë të Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës dhe me diplomën e Universitetit partner të Bashkimit Evropian. Gjithashtu studentët në universitetin ton do të kenë mundësi për të kryer studime semestrale në universitetet europiane me të cilët universiteti jon ka marrëveshje në kuadër të programeve Erasmus+. Gjithashtu i bëhet thirrje maturantëve të regjistrohen në Universitetin Aleksandër Mojsiu Durrës si universitet që ka ardhur në rritje në të gjitha parametrat, qofshin këto në drejtim të parametrave të cilësisë, qoftë në drejtim të ndërkombëtarizimeve, qoftë dhe në drejtim të përmirësimit të infrastrukturës së Universitetit Aleksandër Mojsiu Durrës. Universiteti Aleksandër Mojsiu Durrës, siç tham, në të ardhmen e shpejt do të jetë një universitet me një infrastrukturë bashkëkohore moderne, ku universiteti është parë që të ndërtohet si një ekosistem me qëllim që studentët përveç
përveç studimeve në ambiente, në infrastrukturë me teknologji bashkëkohore moderne, të kenë mundësi dhe të socializohen, të kenë mundësi që të ushtrojnë dhe aktivitetet tjera ekstra kurikulare, përfshirë këtu dhe pjesëmarrjen në praktika mësimore tek inkubatorët e biznesit që do të krijohen pranë universitetit, me qëllim që krahas studimeve të kryen edhe praktika dhe të punësohen pranë këtyre bizneseve. Qëllimi jon kryesor është që universiteti jon t'i kompletoj studentët me qëllim që ato të jenë të aftë të përgatiten për të përballuar sfidat e tregut si nga ana teorike dhe nga ana praktike. Fokusi kryesor natyrisht do të jetë gjithmonë zgjerimi më tej i bashkëpunimit të universitetit tonë në hapësirën europiane, me qëllim që studentët tonë pas përfundimit të jenë të barabartë me bashkëmbështetarët e tyre të shteteve tjera europiane. Qoftë për sa i përket nivelit të përgatitjes, nivelit të formimit, por edhe për sa i përket natyrisht tregut të punës. Profesor, ne kemi një traditë tashmë në Student Stars që përfundojmë gjithmonë me një mesazh. Kështu që cili është mesazhi juaj për gjithë dëgjuesit, qoftë student të sotshëm, qoftë për studentët që do të bëjnë pjesë të familjes tonë akademike shumë shpejt, apo edhe për stafin pedagogjik dhe administrativ? Thirrja ime për maturantët është zgjedhje të parë dhe preferencë të parë absolute të kenë Universitetin Aleksandër Mojsiu Durrës, si një universitet që po punon, po integrohet të çdo ditë sipas parametrave europian, duke i krijuar të gjitha kushtet dhe të gjitha hapësirat të studentëve për të përgatitur si nga ana teorike, ashtu dhe nga ana praktike, bazuar në standardet europiane të arsimit të lartë. Gjithashtu i garantojmë që kushtet, qofshin këto kushtet fizike, por dhe ato infrastrukturore, do të jenë nga kushtet më të mira që mund të kenë sot universitetet në Shqipëri dhe në rajon. Gjithashtu i garantoj që do të kenë një staf akademik të përgatitur, të kualifikuar, të trajnuar sipas standardeve europiane bazuar në literaturë bashkëkohore moderne. Të gjitha këto natyrisht janë lehtësira, janë facilitete për të trajnuar, për të kualifikuar me kosto relativisht të ulët sipas standardeve të larta europiane, me qëllim që ta kenë të garantuar tregun e punës dhe të konkurrojnë me sukses, qoftë në tregun brenda vendit, ashtu dhe jashtë Shqipërisë. Për studentët aktual, mesazhi im është që të vazhdojnë të studiojnë duke u praktikuar sipas standardeve europiane dhe të jenë shembulli më i mirë dhe modeli më i mirë si për familjet e tyre, si për universitetin tonë, po ashtu dhe për tregun e brendshëm dhe për tregun ndërkombëtar. Profesor, unë ju falenderoj shumë që ishit sot në Student Stars dhe ju falenderoj për frymën e drejtuesit që keni dhe mbi të gjitha për mbështetjen e madhe që tregonin ndaj studentëve. Ishte vërtet kënaqësi t'ju kisha në Student Stars. Ndërkohë së bashku do të shihemi në episodet e tjera të Student Stars dhe mos harroni nëse të gjitha rrugët të çojnë në Rom, zgjedhjet logjike të çojnë gjithmonë në UAMD. Kështu që bëje UAMD-n zgjedhjen tënde të parë. Nga unë Kamila Shajdolli, shihemi në episodin e radhës.